Vjen për Zeneli, po do me të lujtë formacion, e të prish edhe grupin, se ti i din dy gjona, po nuk i din një tri tjera që janë sport, që i din shumë mirë profesori aty. Se ai Cilën se di unë dytën, e tretën ti do shumë kallzëm? Cilën për shembull? Për shembull se ti me thirror për Zenelin aty. Edhe s'mund lusin e para Rashicë edhe para Zhegrovs, ai ti çon hunë, e ta prish grupin. Po, unë po them që është Zhegrova. Është Zhegrova, është ky tjetri, Krasniqi. Po mirë shumë. Ai aty. Edhe ai ta prish grupin, trajneri se merr, merr një tri. Prish grupin, po pa ças djali keq ka ka Arbër Zenelia? Jo sa djali keq. Po unë po e marrim shembull Arbër Zenelin. Keq po atë. Ne na të thon thojza Arbër Zenelin. Jo, ti po flet në televizor, s'ka thojza. Po pra, mu hiç i thojzat. Qyra edhe herë. E para, unë po tham. A di si funksionon një grup futbollistash? E di bre më mirë se ti vallare. Po nuk është të thonë me ka 22 njësoj, se të prishen raportet. Shi. Prishen raportet bre. Atëherë ti po me një pozitë 5 vetë. Ti po konstaton që një prej lojtarëve problematik në grupim, ja, unë po them Arbër Zeneli, apo? Jo, bre, nuk jam të thonë unë Arbër Zeneli. Prish grupin po thu. Unë po them. Sqaroja publike, po unë se di çfarë. Jo, po e kupton shumë mirë ata që e një. E kupton edhe trajneri. Kem tre futbollista që luajnë një pozitë. Që janë një pozitë aty, edhe ta prishin. Kë lartë Paçarada, Donart Rudhoni edhe Gallapeni. Tre, mbrojtësat majtë. Rudhoni të na kalu improvizun ma shumë, sa atje në kjo. Tre mbrojtësat majtë. Atje po qenë tre mbrojtësat majtë, njëni më mirë se tjetri, qare pa ta prish atmosferën. Mbrojtje e mirë, trajner. Prandaj duhet një i mirë 100%, një të 80%. Unë nuk po e kundërshtoj, as nuk po e kontestoj. Jo, është ajo ideja. Pse do të Ne po bëjmë debat. Po do të luajmë me një pozitë tjetër. Jo, unë këtu po them. Do të më marr gjithçka çka flasim cilësinë dhe për formën e momentit. Forma e momentit e këtij djali që ti Abdullah, kem drejt me debatu, po në fund edhe ata janë si vend. Tret noc vetë një koleg tonin. E din ma mirë se janë ma afër, edhe janë kishin thonë për Zenelin. Po ky djali i ri e pranon stolin. Për shef. Është për perspektivë me gjyku fotën tek sot një javë. Nëse dëshiron hipi rezervë Arbri. Po hipi po hipi unë po them si shembull. Po nga shembull. Jo, nuk po them për shembull i keq se po thua prish. Jo, unë jam të thon se si funksionon një grup futbolli. Nuk mundesh me marrë ton lojtarët më të mirë që ka Kosova, sepse A merre më të këqij tani? Jo më të këqij. Merret për shembull ajo perspektivë, ej. Ajo perspektivë, ajo ka qenë perspektivë. Kanë Po mos me marr ti ti këtu na çon eksperiment, na çon pse se kanë marrë një lojtar aty që luan me 16 vjet. Eksperimenti në reprezentacion. Tu e ko mirë, tu e ko mirë Robi. Jo se ko nuk jo e ko mirë se ti. A bën se bën këtu sonte mos të shumë pas të Pse nuk është Kush? Jo, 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 jo. A ka mundësi veç? Hajde trajner. Pse nuk është pjesë e unës të nishave, po pjesë Po drejt no. Po kjo pjesë çfarë trener? Tash për shkak se unë po bëj një unë po menoj, unë po menoj. Jo, në të raste rasteve të fundit që kanë ndodhur, jo, me Robin, edhe me Rut, me Rut si aset, se mundet me na ik. Po pra mundet me tik ai. Mundet me ik. Kjo pjesë është 17 çfarë do me ti, se unë bëha me ko pjesë e unës të nisha, me lut, jo, po nëse s'u për kombëtare no, mundet me ik tani, edhe pse pjesë e Jo, se dim, Ramiz, jo. Jo, jo, nuk e di. Në televizor jena të fol, mos të ina jo, jo, jo. Robi, Robi. Edhe mundet me qenë njëri prej lojtarëve që e di trener, që funksionon kështu na ik, na ik. Nuk e dim.